Në atë ditë pra, të parën e javës, si ngrys, edhe dyert ishin mbyllur atje ku ishin mbledhur Nxënësit nga frika e Judenjve, erdhi Jisui dhe ndenji në mes e u thotë atyre: Paqe mbi ju. Edhe si tha këtë, u tregoi atyre duart dhe brinjën e tij, u gëzuan pranë Nxënësit kur panë Zotin. Edhe Jisui pra u tha atyre përsëri: Paqe mbi ju. Siç më dërgoi Ati, dhe unë ju dërgoj ju. Edhe si tha këtë, fryu dhe u thot atyre: Merrni frymë të shenjtë. Kujdo që t'u falni mëkatet, u janë falur atyre. Kujdo që t'u ambani, u janë mbajtur. Po thoma i një nga të 12-të, që quhet Binjak, nuk ishte bashkë me ata kur erdhi Jisui. Nxënësit e tjerë i thoshin pra: Pamë Zotin. Pa ju tha atyre: Në mos pafsha në duart e ti shenjën e goshtëve, dhe të vë gishtin tim në shenjën e goshtëve, edhe të vë dorën në brinjën e ti, s'kam për të besuar. Edhe pas 8 ditësh erdhi përsëri, ishin brenda nxënësit e ti. Edhe Thomai me ata. Vjen Jisui, ndonë se dyert ishin mbyllur, dhe ndenjë në mes e tham: Paqe mbi ju. Pastaj i thot Thomait: Sill gishtin tënd këtu, edhe shi duart e mia. Sill dorën tënde dhe vëre në brinjën time. Edhe mos u bëj pa bes, po besetar. Edhe Thomai u përgjigje i tha: Zoti im dhe Perëndia im. Jisui i thot: Sepse më pe, besove. Lum ata që nuk pan dhe besuan. Edhe shumë çuditërat e tjera bëri Jisui përpara nxënësve të tij, të cilët nuk janë shkruar në këtë libër. Po këto u shkruan që të besoni se Jisui është Krishti, i biri i Perëndisë, edhe duke besuar, të keni jetë në emrin e tij.